Rëfimi për një nan. Balad për nënën Pashke Marku, e cila tri dit pasi ja solën të vrarë djem në mejen nga Batajnica, u dash me benzin në kujtim të tyre. Kur u ndalun Gjevalin dhe Milan Marku në fusht mejes, nana u lut dy herë Zotit dhe kombit, qka i kanë ba kujt në këtë natë barbare djem të mitha. Nane Santon Leshit vrasit i thënë se po nuk lëvizën, do t'i vrasin djemt parasyve t'yne. Nane Zoje Prendi ja vran 5 djemt, e ja lën vetëm një kujtim. Ai momenti i t'vetë me shenjë. Nana t'i pan djemt shtrirë në fush, me bajoneta barbarsh në bikry për herë të fundit. Ai momenti për të fundit herë. Me pas ra heshtja dhe u dëgjun batare gjata. Djem t'i vran me plumën kry, nana t'i dëgjun ku jenë largë. Vonë në për natë më rinë, atë jenë zadrim ku ka knu fishta. Djem t'e malsis vra e coptu, të nesër me një nisën për në Batajnicë. Vrasit nuk kishin lexu libra, por kështu e kishin parashiku tragjedite vjetra. Në varret katunit qyqja kënonte për fatet e nusëv dhe këthimin e djemve të malsis. Një dit bukur maji u këthyn ata, me eshtrat bame copë e grim, me rujt kufinin duga gjin. Në base një zan ka thanat dit, a dini o Gjevalin e Milan Marku, sa her është lut nana për mu këthyj. Nana tri dit pas, si në kryzim Krishti, iku e u ban roza, me i muros kujtimet atë dheut. Lahutën e malsis e dinte përmensh, i mësaj edhe shenjat e barbaris. Të tretën dit në trupin e saj u vetë fliu profecia, se nuk mundi të jetoj vetëm me kujtime, sot i bënroj e djemve, i bënroj e atë dheut. Rëfimi për një nanë, dheut e atë dheut nuk i mbaran korë. Batajnica. Unaza lot Kosovë dhe kokat vogla fëmish, në tokën e huj nuk mund shojë në sandra as kujtime. Atje i dërgun kujtimet nga rrugët e qytetit, trishtimet e trinve kuresnin vashat, mbi vareza bënroje një njëri me shisha alkoholi, që shikon qjelin si tishtë në bised me Zotin. Pran licenit e cni popull, që ja kanë tregu krimin si prallën e legjendo. Unaza, lot Kosova dhe kokat vogla, të mive të atë dheut. U avra në ndrat si në prallat trishtimi, ecin kronikat, nuk shkruhen do të asjalet. Ata nuk mund shojë në ndra në tokën e huj, as kujtime me vasha. Me shifra u plasit në byllur në vare, Batajnica 2, Batajnica 5, liceni Peruqinac, as ndra as kujtime në rrugët e qytetit. Në tokën nga umorën, vetëm shenjat e fundit si relikte të liris. Unaza, lot Kosova dhe kokat voglat fëmijëve, shenjat e fundit të dheut. Mej edhe një portret. Me duket se ka qenë prima ime atje. Më kanë marrë skorpion të më kanë dërgu tek lisat e malit me bushkatu. Më base më kanë lanë për më vonë për ironit fatit. Si i lanë ata viktimat me shenjestër në kokë. Jam zgjun nga ëndra në mej tek shkolla, anë rrugë për në varët kishës. Jam zgjun nga ëndra në krush në bregdrinit. Disa herë më kanë vra, një legjende fatit ua ka pre rrugën, ua hodha varë me këtë Batajnicë, për jo ata të dashurit që klithën në fushë të mejes, oj nanë po në vrasin. Ata të dashurit që imë bërë i legjenda akrimit, tash sa herë kujtaj prillin, me ndale shikimit e kaj malë në ditë korriku, skorpionet e kanë vra frymën time. Me ndalë shikimin kronike në botës,
e sho një datë shkruar me ngjyrë të errët, mej 27 prill. Prima ime e vrar kujton, nuk ka fjalë vetëm lot dhe ankth, ëndra, vetëm emra. Me 27 prill vritet dashuria, njeriu shëndrohet më në strum dhe generalet qeshen. Shiti kanë kohë për qeshur dhe për të kthy atje, tek lithja oj nan po na vrasin, në fusha ku e vran frymën ton, nuk ka fjalë vetëm emra. Meja nuk është e botës, është e jona, e njeriut, sidomos e klithjes, oj nan po na vrasin, me 27 prill nuk mbetën fjalë, vetëm emra, emra dhe lulet, varë dhe historia, dhe ti, pak pa të vrasë skorpionet dhe netet e djallit. Edhe e fundit, të shkosh në meje një ditë para ditës e të vdekurve. Të shkosh në meje ke me pa bjeshke varre, hasmin ke me pështy, trishtimit e lotit ke me abo me sy. Të shkosh në meje ke me imledhur atët një nga një, lakin fyt ke me avar kombit, numrin e jetimve ke me pjestu për 500, kullav ke me avlan varët, fotot dhe kujtimet, por s'ke me oaz bekre në rinë. Të shkosh në meje, ka me të ndjek një lot me të vra nanër, ke mu dërzu para varëp, por një zna ka me thanë, pa këta Kosova nuk banët. 15 katunë kemi kujtu në vetëmi, edhepse e disë lautarin e kanë vra, ti za prapë në kullë ke me banë. Antoni dhe Gjevdeti kanë me ta kërku kronike në kosë, me mecë ke me u banë, kodët e batajnicë kanë me të folë, për këthimin e djali dhe pritjen e nusës. Shkosh në meje, ma mirë me fol, me plumbat në luturim, lutu për atë dhe i shko dhe beu me mecë për balë gjakut, për balë lutjesë.